Dërguesi i shoqëruar, mirë mbrëmje, përshëndetje, po lapim dhajmet. Kryeministri i Kosovës, Kulbin Alkurti, u takua me përfaqësuesin e BE-s, Lajslav Molliçak, ku ky i dyti tha se dy vendet duhet të kenë sjellje të ndërnjohta me Republikën e Serbisë. Me 22 kundërvota pro dhe 19 depovota për miratuan këmbjen për rimbëligje ekonomike me kalim të i qëllimit të krizës të shtrajmilit të elektrikës energjike. Ministri i Liburnit të Alis dhe Mjedisit dhe Hapsinikimit Planifikor u takua sot me homologun e Suedis Björn Javidson, ku arritën një maveshje ndërmjet të dy dhënjeve dhe theksuan se Kusia dhe Suedova janë dy vende mike. Ministra e Ministrisë Jashtëpunëve të Jashtme, Gërnika Dovalla, sot u takua me delegacionin e bashk adetore me qëras u dakorduan për da investime dhe nga adesporat dhe në biznesin e sektorisë. Dërka që Ministri Minjancave dhe Transfereve, Moran Hekurati, sot miratoj pakon për ekonomikëmbje e rime ekonomike në vlerë prej 14.125 milion euro. Bizdhënien e neseve në të gjitha bizet e bizneseve të vogla për të gjithë pagim tatusit e Kosovës. Noti, si pas Institutit Interologjik të Kosovës, tundi në vendin ton, vend do të mbaj krye moti pjesërishëm me krye bubullim dhe krye vetimat të ndryshme dhe vende me blush kafore. Në visit malinore, kodrinore do të ketë dendje të reshë rashiu dhe bubu frym, temperasila do të ture prej 6 deri ajo me dita e lartë deri në 10 gradë qullëgjies. Po, dërysh të shiquar, këto ishin lajmet shkurt. Lëmë lëmë. Ishte knasishëm që ishte kamë pasirë dhe besoj që do të vazhdojmë absolutisht që të jemi bashkë. Edhe po shkojmë me një parodi, na kena mjë dur të rukitë dhe me ngu që apo në thoni aty. Po, që ka ndodhë në të armën? Tekst është i Fadilit, muzikën e ka bo fitimi me yllin. Unë e këmë kënu, Fadili e ka kënu, pa kështu. I ka nejtë. Po. E po bukur shumë, atëherë. Me që mpikat furta. Neve për ja ullom skenën, ju falenderojmë shumë nga zemra, ishte knasi që ju këshim musafir. Edhe do t'ju do të kërkasim shumë. Kursur thot se unu knaqa me të shtru të kën e lira si me i po qanat mira ju ka hap rruga të kishit kena hyrshe kur të dreqit vjen me vjeto në krevet stihet nesër shka na prete vjen me vjeto në krevet stihet nesër shka na prete Tona onë cullëmo e qneta, bashk me to e dhe kuleta Shibitibidaj, kohë e keqe e liksinam, e virusam dhe vakcinam Me gjartni o e me rishnam, me miçkoja e lakuricja Me gjartni o e me rishnam, me miçkoja e lakuricja Humbën forët, humbën punat, nis, si me sotë
kam plot me testa rena rena pik të ditës mene të mrena plot me testa rena rena pik të ditës mene të mrena Dilni është mos rrini mrena, kanë me sulmu aliena Shibi tibi daj, shibi tibi daj Kame rovë diçka prej cilit, keme ec me qatrat hekrit Keme net me për tunela, me bodos ma në për shpela Keme net me për tunela, me bodos ma në për shpela Qohen vole, qohen reka, me shkun bun mërë me dy sheka Shibi tibi daj, restorantet në përljuma, musafirt me najt me guma Vente kereve o me dila, do të vozisin krokodila Vente kereve o me dila, do të vozisin krokodila Shibi tibi daj Sa më para shko njerëzia As më shumë më siguria Shibi tibi daj Do të ikim prej inconit Do t'i lakmojmë veç obonit Gjama doni via via E me fjet veç miqa tia Gjama doni via via E me fjet veç miqa tia